Të nderuar teleshikues, kthehemi në emisionin e radhës Ekspertiza. Me mua në studio janë ekspertët e estradës, ku sonte do të flasim një temë shumë interesante, e cila titullohet "Të me shampan, të me shampan, të me shampan, të me shampan edhe pse jo të me shampan". Sa filozofik, çfarë peshe çon kjo këngë, do ta diskutojmë me ekspertët tanë. Mirëmbrëma, do të fillojmë me zotri Gashin. Faleminderit, po kisha shku direkt në temë. E kontekstin përpara edhe ju lutem për koncentrim. Unë nuk e di as emrin qysh e ka. Veç shpesh mbjen me pa. Amo unë vi kudo që është ajo, mu gjithë për mas më ka. Anë spot komandant. Komandantat nuk ish dosht me u mulis para femrave. Ky është rregulli i parë. Një komandant i len ndjenjat në dollap edhe jeton si loqë. E jo me u mulis për një femër, kush do qoftë ajo.